Tonë në sërëqisa, mirë më njësë nësë. Po, më njësë. Dërisa do të lidhemi live në lidhje direkte me Ergys Myzhaqi, ekspert siguriesi dhe Arber Gashi, aktivist, por do të provojmë të jemi gjithashtu në lidhje dhe me Ita Gati, ajo në lajmërohet nga Izraeli për të na bërë më të qartë gjithë situatën që është duke ndodhur për momentin atje. Zotri Rameq, lindja e mesme në Flok, u raportua se Irani po akimirët kundër Izraelit. Ku do të shkoj gjithë kjo situatë, sepse me sa duket është sulmi i dytë që bëhet gjatë këti viti, por do të vazhdoj. Po nëse i referohemi analizave dhe qëllimeve të maheshme para disa viteve dhe gjendjes në lindjen e mesme, qëllimi, po ja fillojnë nga e fundi, do me thonë qëllimi final është që të sulmohet Irani. Do me thonë Irani si fuqi rajonale që është një dhe shtetet e boshtis të keqës që është nga përendimi, qëllimi është aty. Para se të arrijet të sulmohet Irani, gjithsesi Izraeli edhe Amerika dojnë të pastrojnë rreth Izraelit gjithë atë teritor me milicit ose me grupet që janë direkt lidhura me Iran edhe që financohen nga Irani edhe mbështetën edhe ushtarakisht edhe politikisht, që mos të kenë ata problem në të ardhmen që mund të jenë caktë sulme me mbrenda Izraelit dhe pastaj, kur të realizohet kjo, atëherë faza e dy do tjetë sulmi direkt në Iranit. Do dhënë qëllimi është që Iranit të sulmohet edhe të ndrohet pasqyra politike dhe shoqërore në Iran. Pra, mendoni që Irani është caktë edhe këtë krizës fillestare mes Izraelit edhe palestinezve, apo sepse është komentu që caku final mund të jetë edhe Turqia? Po, Nejmeddin Erbakan, indjeri, ka thonë nëse ndodhë lufta në Siri, caku i fundit është Turqia. Por Turqia me pozitën e vetë geostrategike është e domosdoshme si aleati Amerikës edhe Izraelit. Nuk mundet që të jetë Turqia si cak, por nëse lufta zhvendoset në Siri prapë, që ka shansa që zhvendoset edhe atje, atëherë domosdoshmërisht që edhe Turqia do tjetë një ndër caqët që të coptohet edhe të kryohet një shtetë. E tërgjitaj Erdoğan gjithashtu ka deklaruar gjatë ditve të kaluara që është në mbrojtje të Iranit. Ama është interesante sepse mes Iranit ishtë një qytet tërshësisht Izraelit. Dikon rrëth 100.000 banor që ishin Izraelit hebrej, mërana Iranit është. Po, këto enklavat Izraelite datojnë që është nga heret, ka edhe në kufirin ruso-kinez, në honë është një enklav që ka një autonomi në kohën e Stalinit, ato janë gjëra tjera. Por qëllimi është që sulmohet Irani edhe një kosisht të palestinezët të pastrohen nga teritori Palestines ose të Izraeli qëta edhe të zhvendosen një pjesë të Jordanit edhe aty të mundësohet të bëhet shteti i tyre. Mirë, jemi në lidhe direkt edhe me Ergys Myzhaqi, ekspert siguria. Ergys, mirë më njës. Mëngjes. Atëherë, ju si që po e sheni edhe vetë, jemi duke komentuar pikrish për një temë që është ndoshta temat më aktuale gjitha ndej në mediat ndryshme botërore. Cilat vende po rrezikon dhe apritet të zgjerohet lufta akoma më shumë? Në një përplasje të tillë të nxehtë, e cila nuk është as e re dhe nësa duket as e fundit, dhe përherë ekziston rreziku që të kërcej konflikti për te i vijës së tanishme të zjarit. Kam përshtypjen që deri tani konflikti ka qenë i kufizuar në dy linja, të cilat në linjën e parë është konflikti me Hamasin, ku viktima është kryesisht populata pafashme dhe pambrojtur palestineze, me mbi 20.000 viktima, nga cilat më shumë se gjysma janë fëmijë dhe gra. Dhe pjesa tjetër e konfliktit është me orientim më shumë drejt organizatave proksi të Iranit, pa që janë të mbështetura kryesisht në mos nga popullata shiite në tërsi, të paktën nga qendra Iranit, nga garda revolucionare, edhe nga krah politik dhe luftarak me bazë shiite. Në të dyja këto raste, kemi vure dhere tani, që u bëhë një vit nga njësja këti konflikti, ose nga njësja fundit këti konflikti që vazhdojnë për shumë kohësh, nga 7 tetori vitit kaluar,
që shtetet sunite që rrethojnë zonën, rrethojnë edhe Izraelin geografikisht, edhe Iranin geografikisht, këto shtetet sunite nuk janë futur në konflikt në asnjë lloj mënyre. Përgjithsisht, duke nisur nga Turqia që është antare e NATO-s, por edhe vendet e tjera shumë të rëndësishme, siç janë Arabia Saudite që ka dy vendet e shenjta të muslimanëve, po ashtu dhe Egjipti që është një vend shumë i rëndësishëm për popullsinë e tij, për ushtrinë e tij dhe për zgjidhjen e tij gjeostrategjike, madje kanë marrë pjesë në mbështetje të ndonjë operacioni kundër Iranit apo kundër Hizbullahut që ka pasur në shkëmbimet e zjarrit më përparshme. Pra, shtetet sunnite nuk kanë preferuar që të marrin pjesë, sepse nuk e shohin veten besoj të përfshirë në kërcënimet që kanë për bazë Iranin dhe krahët e tij politik dhe luftarak, siç është Hizbullahu. Por padyshim që ata kanë shprehur shqetësim dhe madje revolt të qartë në krye Turqinë, por edhe vendet e tjera, për sa i përket genocidit që po zbatohet ndaj popullit palestinez, ndaj shkeljeve sistematike të rezolutave të Kombeve të Bashkuara, të ligjeve ndërkombëtare dhe të këshillave edhe të vendeve dashamire dhe më të mbështetëse ndaj Izraelit, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera aleate. Dhe me sa duket, për sa kohë që ky konflikt do kufizohet vetëm në aksin le të themi Izrael-Iran, është shumë e vështirë që të përfshihen në të vendet sunite. Megjithatë, është për të vënë në dukje. Pra kjo që kupton që nuk do të ketë shtrirje të luftës në atë pjesë, nuk do të përfshihen edhe vende tjera, sikurse shtetet sunite. Shpresoj dhe besoj që shtetet sunite nuk do të përfshihen ose do ta kenë shumë të vështirë. Pikërisht këtë po pse kanë pjesën time të fundit të përmbyllse të analizës, është për të vënë në dukje qëndrimi i Erdoganit, pra presidentit Turqisë, i cili ka qenë i paraprirë nga deklaratat e ministrisë së jashtme në bashkëpunim me ministrin mbrojtëse turke, që kanë thënë që po e ndjekin me shumë vëmendje konfliktin në Liban, dhe do të jenë të gatshëm për t'u përgjigjur çdo lloj ftese që do të vijë nga qeveria, pra nga shteti libanez. Dhe mënyra se si e ka reklamuar me një farë mënyre presidenti i Turqisë më së fundmi situatën, lend mendosh që po konsiderohet që Izraeli nuk po lufton thjesht në të drejtën e tij për të ruajtur tërësinë territoriale dhe jetën e shtetasve të tij, por ekziston risku që të ketë një iniciativë për ekspansion, pra për hapje të tij, duke qenë se qeveria drejtuese, pra me kryeministër Netanyahu, qartazi është e krahut ekstremist të politikës të shtetit izraelit, është shumë e kontestuar edhe brenda për brenda opinionit izraelit, me problematikat e padiskutueshme që kanë pasur me gjykatën kushtetuese, me krahun politik, me protestat e pandalshme edhe para 7 tetorit, nga në faktorëve të ndryshëm të brendshëm izraelit, dhe ka pasur me sa duket bazë të mendoj apo t'i dali para, t'i parapri një rreziku që ndoshta këta ekstremistë që po e drejtojnë qeverinë izraelite dhe shtetin izraelit sot mund të pretendojnë një ekspansion në kufit e pretendimeve fetare të tyre, të cilat i kanë materializuar me mënyra politike për t'i arritur qëllimit. Me sa duket, zoti Erdogan ka dashur mi dal para kësaj, duke thënë që qartazi në çdo moment që Turqia do të ndihet e rrezikuar, dhe jo vetëm për të mbështetur pra Libanin, ajo do të marrë masa të tjera. Respektivisht dhe vendet e tjera sunite mund t'i përgjigjen kësaj, por për sa kohë që nuk ka një konsensus në drejtim të vendeve sunite për t'u përfshirë në këtë konflikt të armatosur, mendoj që konflikti ka gjasa që të qëndroj i kufizuar, mos marri për masa rajonale, nuk besoj madje që mund të shkoj edhe midis një përplasje të drejtë për drejtë Iranin dhe Izraelin, po që nuk mund të përjashtosh, sepse gjakrat janë të nxehur, edhe ka gjasa që të vazhdoj këtu. Mirë, të faleminderit shumë, Ergys, për këtë lidhje direkte. Do të përshëndecemi këtu me Ergysin për të vazhduar edhe me një tjetër lidhje. Arbër Gashi, aktivist, vetëm pas pak do të jetë direkt në studion e emisionit të mëngjesit, derisa ta kemi Arbërin. Si e shihni ju, zotë Iran Miqi? Në fakt e kemi Arbërin dhe të lidhemi me njëherë me të për të vazhduar edhe bisedën këtu në studio. Arbër, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Atëherë, Arbër,
Po flasim pikërisht pra për luftën në lindje të mesme, lutra që janë duke u zhvilluar ande, kemi pas dhe deklarata të kryeministrit Albin Kurti gjatë ditës së djeshme, ndërka si vlerëson ju nga cili krah duhet të rreshtohet Kosova? Kosova duhet të qëndrojë ajo që është vetvetja në këtë konflikt, për arsye se ky konflikt vetëm sa ka filluar dhe ky nuk do të ndalet, do të vazhdojë diku në presht që ka viti 2028, tek atëherë çihet një zgjidhje në horizont. Ne nuk guxojmë të harrojmë që Irani si doktrinë shtetërore ka zhdukje në Izraelit si shtet, dhe për kjo çka po ndodh aty është pasojë e gjithasaj politike që ka zhvilluar Irani gjatë viteve të kaluara, duke mbështetur asociacionin respektivisht autonominë e Hamasit në Gaza dhe terrorin që është ushtruar nga ai territor aty drejt shtetit të Izraelit, por duke mbështetur edhe Hezbollahun në Liban, përmes të cilit banorët e veriut Izraelit gjithmonë kanë qenë terrorizuar gjatë gjithë viteve pa ndalë. Do të thotë, sulmi i vitit kaluar me 7 tetori, Hamasit dhe ajo jehon e madhe që ju dha demek forcës së Hamasit në teren, duke vrarë, duke masakruar, duke kidnapuar popullsi civile izraelite, tani po shohim që kjo ka qenë një mënyrë e hapjes së derës së ferrit për gjithë ata të cilët kanë menduar se Izraeli do të dështojë. Nga kjo që ka dëgjova sot mëngjes nga general majori iranian Mohamed Bagheri, se Irani do të reagojë nëse Izraeli i përgjigjet sulmit të tij të mbrëmshëm, unë pres një eskalim situatës, pavarësisht asaj se ministri i punëve të jashtme të Iranit Abbas Araghchi sot mëngjes ka telefonuar me ministrin e punëve të jashtme të Gjermanisë, atë të Francës dhe të Britanisë Madhe. Do dalim vetëm pas pak. Zotrin Gashi, sigurisht do dalim edhe tek kjo pjesë vetëm pas pak, por të qëndrojmë një herë tek pjesa tjetër të deklarata kur ju thatë se qëllimi i Iranit është ta zhdukë Izraelin. Si e sheni ju, zotri Ramiqi? Si e komentoni ju këtë deklaratë dhe a mendoni që ky është qëllimi i Iranit? To janë deklaratat cilët mund të qëndrojnë ose mos qëndrojnë, varet prej cilit kanë njëri i shefat në përgjithësi, po Izraeli ekziste... Izraeli pikës pari, dhe më thonë, ditë që është formua dhe në cilin teritor është formua dhe në vend kujtë është formua. Nëse Izraeli ka për qëllim të pastroj populatën palestineze prej vitit 47-48 derit në fund të dëbëj në jashtë teritorit vetë, atëherë nuk e shofë që ka asë shmëri që të akuzon dikon tjetër që donë të ashduka. Po, ajo së është qa që e rëndësishme. Êshtë e rëndësishme që Irani me sulmin e vetë që i ka bo edhe me raketa balistike, po kam informacion edhe me raketa hipersonike, e ka shkatruar shumë objektet infrastrukturës ushtarake edhe të inteligencës të Izraelit. Edhe për ertë parë, do me thonën ka rritën që të gjuj caqët, vetëm që nuk kanë popullat civile, po vetëm objektet ushtarake edhe të infrastrukturës shtetërore. Për dalim nga Izraeli që bën një pastrim etnik dhe një gjenocid ndaj popullit palestinez në Gaza, që është botërisht e njohur dhe që e dënon këtë botë. Por fulsi para prak e përmendi çështjen e sunitëve dhe shijedëve. Shumë sunit tash po e komentojnë që kanë dyshime edhe tek ky lloj sulmi iranian që po bëhet mbi Izrael, marr faktin edhe sulmin e parë në prill që nuk shkaktoi kufar dëmi në Izrael. Është sa serioze një sulm, apo mund të jetë edhe dorë zgjatur edhe sulmi si orkestrim i vet inteligjencës izraelite. Në disa vite, në dekada, perëndimi që gjithsesi Amerika e ka bindë botën sunite arabe, gjithsesi arabe që armiku kryesor i tyre është Irani, edhe që duhet të përgatiten që të mbrohen nga Irani, edhe për të arritë këto duhet të blejnë armatimin nga Amerika dhe të Amerika të mbrohen të gjitha shtetet dhe të ka ardhur një moment që bota arabe kujdeset edhe ka vu kusht për ekzistimin e shtetit palestinez. Kurse sa i përket konfliktit mes Iranit, ajo ka me qëndruen, do me thonën, inferiore në këtë kontekst. Si që lejmova dhe... Po edhe një dhe Turqia nuk do të lejon asë një mënyrë që në këtë konflikt që në të ndodhë aty, të ndodhë diçka që kurdet të dëpërtojnë ose të marrin një teritor të vetë që e ka si në Amerika që t'ja bëjnë një shtetë që t'ja kene si satelit të vetë. Do t'flasim edhe vetëm pas pak edhe për këtë pjesë, mirë po në lajmërohet nga Izraeli, Ita Gatja, e ndodhët atje, mirë mëngjes, Ita. Mirë mëngjes,
Ju faleminderit shumë që jeni së bashku me ne. Atë na trego pak për situatën që është krijuar në Izrael dhe na thuaj për më tepër se në cilin qytet, në cilin vend ndodheni ju. Po. Unë jetoj në Ashdod, që është 30 kilometra nga Tel Avivi, e së bashku me familjen time. E situata në Izrael është shumë e rëndë e vështirë. Ne kemi pothuajse një vit në luftë që jetojmë, edhe lufta ka filluar nga ana e filloi nga Gaza, nga palestinezët, një luftë e tmerrshme pa pritur në 7 tetor, që deri tani janë mbajtur akoma rob 102 veta janë aty akoma që mbajnë robër nga ana e Sinuarit. Natyrisht edhe Hezbollahu, si kyçi i Iranit, i cili tash po luftohet dhe me kompozori nga ana e Izraelit, kidej që të mbrohet shteti i Izraelit, e kish ka ndërtuar tunele deri për të arritur brenda në kufit e Izraelit, dhe desha të thosha diçka që Izraeli lufton për të mbrojtur shtetin e tij dhe jo për të luftuar popullin. E natyrisht e Izraeli nuk ishte shumë i gatshëm në 7 tetor në thulmin që u krye nga ana e Azës, nga Hamasi, të cilët ishin të organizuar nga Irani. Dhe kjo situatë vërtet ka rënduar shumë edhe gjendjen ekonomike dhe jetën tonë. Ne jetojmë në stres, jetojmë në një frikë shumë të madhe. Deri në këto momente akoma ka sirena. Unë jam më në jug të Izraelit, por në veri gjithkohon ka sirena çdo ditë dhe çdo orë, dhe nuk arrit të kuptoj. Nuk ai të kuptoj pse duhet Irani të sulmoj Izraelin, për çfarë arsye, pse Irani duhet të zhduk Izraelin, pse Irani duhet të fus undët në Liban dhe në Gaza. Si komentohet pikrisht kjo pjesë edhe në mediat, edhe në shoqërinë në Izrael? Po, shpjegoj sepse Irani ka qëllim që të zhduk Izraelin. Edhe kjo është një gjë e pamundur që të ndodhi. Por ama, ai që përdor veglat e tia, mua më vjen keq si popull, sepse ne me Azën dhe me njerëzit e me palestinezët, unë i kam pasur edhe në shpinë time që punojnë, i kemi mbajtur dhe me punë, edhe me çdo gjë që kanë dashur për familjet e tyre, me rroba, me çdo gjë i kemi ndihmuar. Kemi jetuar vërtet si një popull. Edhe mund të t'jap një shembull fare të thjeshtë. Në 6 tetor të vitit kaluar, ne kishim një fest në Izrael, edhe aty afër Azës, njerëzit organizuan një fest me balona për të bërë paqen me Azën. Edhe i dërguan në Azë, dhe ata shpjeguan, thanë, juve quat balona, ne do t'ju çojmë bomba. Atëre, çfarë shpjegimi mund të bëj Izraeli në këto momente botës, që ne vërtet i kemi ndihmuar, i kemi mbajtur shumë mirë, 20 vjet Gaza ka përparuar me të gjitha anët. Atëre, çfarë do Irani? Çfarë interesi ka Irani këtu? Prandaj them që bota duhet ta di këtë radhë, sepse nuk është Gaza dhe nuk është Libani, por është një Iran që i drejton ata në të gjitha pikat për të zhdukur Izraelin. Natyrisht që vepra duket edhe situata duket që është shumë e pamundur të ndodhi një gjë e tillë, por ama ne si popull vuajmë dhe vuajmë shumë. Dije dolën terroristat në mes të Tel Avivit. Vran një ushtar, i morën armën dhe vran 7 veta në mes të Tel Avivit, të pafajshëm, të rinj. Atëre për çfarë mund të flasë vitet këtu? Për çfarë? Zonjë, nuk po e komentoni fare vrasjet e rreth 40.000 civilëve në anën e palestinezëve, pse nuk po e komentoni këtë? Edhe ata janë civilë, edhe ata janë qytetarë të thjeshtë, edhe aty ka mijëra fëmijë të përsalindur madje. Patjetër, ani do të t'ia përgjigje edhe për këtë. Në qoftë se të gjitha shtëpitë në Gaza dhe në Libanon janë bërë një magazin armësh për të luftuar Izraelin, dhe ne në Izrael në shtëpitë tona nuk kemi asan, kemi shtëpi të thjeshta që jetojmë të lumtur. Nuk janë shtëpi të juaja, ju ja keni marrë shtëpitë atyre. Ndërsa ne nuk kemi marrë asnjë shtëpi, unë
jetoj në shpinë time, e kam të blerë, e kam të gjithë, nuk kam asë një shpi. Ato janë shpite atyre që ju i kini marë. Por ama, Izraeli nuk ka mënyrë tjetër të luftoj, sepse çdo shtëpi është e ata që nuk jetojnë në Izrael dhe nuk e kanë përjetuar atë që kanë ndjenjë në Izrael, është Izraeli. Është vërtet. Unë nuk dua të bëj debat. Hamasi ka funksionuar një soi sikurse parashikuat është një realitet që nuk mund ta pikësh sepse të gjitha pallatet janë me armë që Izraeli pasqyron në televizor, të cilët për çfarë ju duhen armët atyre? Për çfarë? Thoni që edhe fëmijët e Porsalindur mbajnë armë? Po. Nuk deshet të thotë. Mirë, jo të pyet, jo të tent në 7 tetor, në 7 tetor. Ku ishin ju të pritit për palestinezët që therën fëmijët në krevat, bebet i therën gratë për para burave, ju qanë barku një ndorën bebet, ku jeni të pritit për shtatë tetorit, qëfar kanë bërë ata palestinezë, qëfar me fika, me shpata, me vratje të të mërshme, që derim sot vranë 700 të rinë që ishin në një mbrëmje atje duke kërcyer, i vranë, i përdhunuan, i torturuan, i plat shkitën, për çfar po flisni? Izraeli nuk filloi luftën. Lufta filloi nga Gaza dhe nga Irani. Izraeli nuk filloi luftën. Mi po kalojnë në studio këtu tek zotri Ramiqi, sepse po atë që tentua disa herë dhe të flisnim. Tash unë nuk mund të marrë gjërat personale dhe të diskutojmë rreth asaj atyre gjërave. Kjo është me pas qartë që është një zonë që ndodhet e kam qartë se çdo njeri që ndodhet në zonën lufte, pa marr parasysh cilët oni përket, ajo është një gjendje shumë të rënë dhe është aty është e padiskutueshme. Domthon atë nuk e marrin kërkues mund ta marrë. Por edhe tentimi pse Irani duhet të hyjë në luftë është për shkak frigës nga bomba atomike. Ju thatë më herët që ju ja u keni zënë shtëpitë, i thatë zonjës. Po. Po, është prej viteve 27-ta, kur është bë Izrael dhe sot në bregun perëndimor dhe në Gaza, është plani që të shpopullohet ajo pjesë edhe të popullohet me hebrejt që cilët vinë nga vendet e ndryshme dhe të hinë në shtëpitë aty. Botërisht e di bota që ja kanë helmuar edhe bonarët me ujë nga tendimi që të zhvendosin popullatën palestinezë aty. Edhe qëllimi final është që krejt palestinezët të dëbohen nga Izraeli edhe të krijohet një shtetë cili ka me qenë në pjesën e Jordanisë dhe në bregun e Jordanit. Por, kjo avantur nuk është e para, sepse s'është e njashme, sepse në, jo s'mundet me më kuptu, Freudi ka kuptu ty shumë mirë, edhe Freudi thotë për njerës që në cikur ti, duhet me thonë veç po. Urdhra, edhe unë thonë po. Libani, Izraeli e ka sulmu, mundesh me diskutuen për Izraelin edhe kodon, po për mu jo. Për mu jo, mundet me diskutu, mu nuk më interesan këj fare, nëse ka fakte për Izraeli, për mu nuk më interesan se nuk du të merë me njerës të tjilë. Sigurisht, qëfar mendimi keni arë për ju, për këto deklarata dhe gjitha këto që u diskutuan këtu në studio? Ky këndvështrim 400 janë shëmi situatës lindjen e ofërt, vërtet nuk në shërben për të informu realisht se qëfar pëndohë atje dhe se si është gjendja realit në teren. Irani, gjatë gjithë këtyre viteve, i kam pështetur institucionet e veta, cilave Izraeli, ta them drejten, ju dha autonomit plot dhe i dha mundësi i Hamasit të zhvilloj një infrastruktur vërtet të jashtë zakonshme për qytetarët e Gazas. Realisht, edhe fondet evropianët, cilat kanë shku aty, janë këtë shpërdorë për krimin e atyre raketave sa do jo aqë damshme, po prapë se prapë me një synim
për ta zhdukë shtetin e Izraelit. Ky ka qenë realiteti. Brenda Izraelit jetojnë arabë cilët jenë qytetarët Izraelit dhe nuk e kanë këtë problem, si që kanë për shembull palestinensë. Unë e kuptoj që zgjidhja finale duhet jetë ajo që kemi sinu një, zgjidhje me dy shtete, ku edhe palestinensë do ta kenë shtetin e vetë. Me gjithë thatë nuk duhet harrojmë se historikisht trojet e hebrejve janë pushtu prej arabve. Nuk është ashtu se Izraeli për i pushton ata e për largon nga shtëpit. Si ndodhi që islami erdhi në Spani? Si ndodhi? A erdhi me pushtim apo me puthjen balë? Jo, zëtri, do të parë realitet dhe historia nuk fillon 1917, pa e fillon pak më herët. Pra ndaj, pa hyrë në detalet historisë, ne po përqendrohemi në ato që ka pëndodhë tash. Realisht, Irani gjatë gjithë këtyre viteve ka synuar që përmes këtyre organizatave, si që është Hamasit, cila kishte pushtetin absolut në Gaza, dhe Hezbollahut, i cili e shantazhon që sa e sa vite shoqërinë libaneze, sepse nuk janë të gjithë libanezët me Hezbollahun, të do të kuptu, Hezbollahu është një organizat fetare brenda Libanit, të cilin e ka shkatru vetë Hezbollahu, duke i shkaktu domet jashtëzakonshme asoj shoqërie aty. Dhe këto i ka financuar Irani njësoj siç bën Rusia, e cila tani kërkon që të formohet asociacioni i komunave serboruse, që nesër kushtohet klas rusisht Bruxelles. Pas pak besoj që regjia na i transmeton edhe video se çfarë ndodhi dje, dhe çfarë ndodhi mbrëm në Izrael. Le ta komentojmë ja si u sulmua nga Irani, pas pak do ta kemi, sepse vazhdimisht e kam parë dhe shikuset. Nëse më lejohet vetëm ta them këtë, sepse është shumë e rëndësishme, kërcënimi i sotëm i Iranit, se në rast se reagon Izraeli, do të ballafaqohet me një sulm në të gjithë infrastrukturën shtetërore, besoj se e tregon të gjitha. Unë pres që Izraeli në ditët e ardhshme sulmoi ato termoelektronat nukleare të Iranit, të cilat vërtet paraqesin rrezik, jo vetëm për Izraelin, po paraqesin rrezik edhe për kontinentin evropian dhe për vendet. Çfarë duhet bëjë Izraeli pas këtij sulmi nga Irani? Çfarë duhet bëjë Izraeli? Izraeli duhet ta mbrojë vetveten dhe duhet zhvillojë njëkohësisht dialog me Arabinë Saudite. Qëndrimi i Mohammed bin Salman më pëlqen në këtë raport, sepse ai është shumë më pragmatik në bisedime rreth këtyre problemeve të cilat ekzistojnë në lindjen e afërt. Shpresoj që Arabia Saudite jetë ajo e cila në tarme do të udhëheq një dialog pak ma pozitiv edhe pak ma, po them kështu, pa emocione me Izraelin dhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Unë shpresoj gjithashtu që edhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës të kenë kujdes me veprimet e disa ambasadorve që i ka sjell nga dishullin e lirik dhe cilë po dojnë me na kriju një Hamas edhe një Hezbollah, edhe në trojë. E për fund edhe me Itën, pra se në lajmërohet afër 30 km afër Tel Aviv, Ita, besoj që e dëgjuat dhe deklaratat e aktivistit Arber Gashi, se e komenton një duke se në disa pika edhe u pajtuat. Po, u pajtuat. A i vërtet ka të drejt që thot që Izraeli ishte, do me thënë, në pro për të krye, për të ndërtuar në Aza një qeveri të shëndosh, një qeveri që të mendoj për popullin e tia. Po faktikisht ndodhi krejt ndryshe. Dhe vërtet a i doli pro që ati janë armët, janë afruar, janë në palatë, janë në të gjitha gjërat. Dhe lufta, atë nuk diskutojt që lufta që bën Hezbollahu për të mbrojtur Azën, janë të dyja bashkë janë drejtuara nga Irani. A i në këtë pikë do me thëmë vërtet edhe unë e mbështet, por ama duhet thëmë diçka që kur foli për tokat dhe për shtetin e Izraelit, në qoftë se do të përmendja që feja e pare është feja gjuish, e tila muslimanët dhe gjuish kanë qënë vlezër të dy bash, kanë jetuar bash, pa shkatë e pasaj filluan luftrat, edhe gjithmon feja Izraelite ka qënë në Izrael, e para si histori, pak kjo japë. Por ama, nuk do të thotë gjë, sepse në gjithmonë, ne para 20 vjetësh i dham rrypit të Gazës, i dham atë pjesë të rrypit Gazës, i dham pjesën e një pjesë që është afër me kufirin izraelitët, cilët ata e këtyre në një vënd bujësor, që vërtet mbanin dhe Izraelin që ne blenim me ta malra, duatë them ishte kryua një mardhënje, por ama,
ndihma që jep te Irani, siç tha dhe shoku përpara, ishin sepse ato lek në vend të shkojnë në kulturën, në rritjen e fëmijëve, të rritin dhe ata si fëmijët në Izrael me atë kulturë, me atë dashuri. Ato shkuan vetëm për të ndërtuar tunele, për të bërë armë që të luftojnë Izraelin. Dhe Izraeli ka dhënë lekë, dhe Izraeli e plek atje. Por ama, ata nuk i përdorin për të zhvilluar popullin, për të mbrojtur popullin, sepse fakti është sot, që si në Liban, edhe në Gaza, populli nuk ka ku të strehohet. Nuk ka, do me thënë, ku i quan ato lekë ato? Gjithë lekë që morën nga Arabia, nga të gjithë, ku i quan? Kemi mendime edhe këtu në studio, po? Kush 2006-ën këtë bota perëndimore ka thënë nëse zgjedhjet do të zhvillohen në botë në shtetin palestinez, në brenda palestinezëve do të pranojnë. Edhe në zgjedhje fitoi Hamasi. Edhe në atë moment e shpallën organizatë terroriste. Edhe Hamasi edhe Hezbollah në Liban janë organizata politike edhe ushtarake. Domethënë nuk janë organizata vetëm ushtarake. Financimi i Iranit nuk është për Hezbollah nga tash ose nga edhe për Hamas. Është qysh nga koha Yasser Arafatit kur ka ardhur në pushtet mbas një kohë Yasser Arafati ka lyp mbështetjen për çlirimin e Palestinës nga Izraeli. Edhe nuk mund të mohohet kjo gjë. Nuk mund të jepësh dikujt na diçka që është e atina. Nuk mund t'ja jepni tokën palestinezëve edhe Gazës ose ti ndihmoni tokën e tyre kur është e atyre. Si mund të thoni ja japni unë tokën, ju jap unë ndihmë, ju jap unë tokën tem. Çka janë ata? Çka janë ata? Nuk duam të ndërhyjmë, nuk duam të ndërhyjmë, nuk duam të diskutojmë. Nuk duam të ndërhyjmë, nuk duam të ndërhyjmë. Do të thonë këtë rast zotëri Armiçi po duam sa është çështja e tokave vlen me theksu faktin që me 17-ën me 19 shtator 2024 organizata e Kombeve të Bashkuara, asambleja e përgjithshme votën rezolut me shumicë dërmuese të votave që të kthehen, që të tërhiqen forcat izraelite dhe në nga tokat palestineze që i ka pushtu tash një vit. Është rezolut obliguese. Kjo vjen pas vendimit të gjykatës së ndërkombëtare penale. Penale që vendos që të kërkojnë nga Izraeli. Edhe krejt vota është një zëri që të bën dy shtete. Shteti palestinez, shteti izraelit. Nuk e mohon asku. Ka diskutuar dhe vetë Joe Biden. Nuk e mohon asku. Por, duhet pas parasysh që edhe zgjedhjet në Amerikë, cilat janë pritën të ndbohen, kanë ndikim të madhë në këto zhvillime. Edhe këto zhvillime pikrisht e mojnë në pushtet Netanyahu, sepse në vetë në mrenda popullit izraelit ekziston populli i cili e mbështet shtetin sionist, që mbar bota, por edhe pjesa tjetër që nuk pajtohen me këtë edhe që nuk janë në gjendje të mbështesin këto veprime. Edhe ata janë në gjendje të jetojnë si dy shtete të përbashkët. Edhe nuk e di pse nuk mund të realizohet kjo në këto territore. Nuk e di pse. Të lutem një përgjigje të shpejtë sepse jemi drejt përfundimit të emisionit. Lutem. Shumë të shpejtë. Ajo nuk mund të realizohet sepse çdo vend ai e drejton çdo kryetar o qeveritar e drejton vendin e tij sipas interesit të tij. Në çoftë Hamasi është një organizatë terroriste, ai nuk mund të bënte një bashkëpunim për të ndërtuar atë shtet. Për ju është terroriste, ato është qytetarë, është e vendit, a mos diskutoj. Ai u lidh me Iranin dhe në ato toka që unë thash u lëruan, ata çfarë ndodhi u afruan më shumë Izraelit dhe kishin më kollaj të luftonin Izraelin. Prandaj Izraeli, ajo është qëllimi që të largojnë sa më shumë nga kufiri Izraelit e parapunës dhe por në momentin që Hamasi u mbështet nëpërmjet Iranit, e mbështet Iranin dhe Libanonin, qëllimet e të tre shteteve janë të qarta, kështu që prandaj nuk mundet që Hamasi të bëjë një shtet normal. Ju faleminderit shumë zonja Aita, ju faleminderit. Shteti i Palestinës nuk është shteti i Hamasit. Është shteti i Palestinës edhe i palestinezëve. Hamasi është shteti i palestinezëve edhe i Palestinës. Palestinez është edhe shteti i palestinezëve, edhe fëmijët edhe gratë edhe burrat. As Izraeli s'ka ekzistuar, as Izraeli s'ka ekzistuar asnjëherë. As Izraeli s'ka ekzistuar asnjëherë. Palestina është e formuar 2000 vjet para erës së re, nëse ti nuk e di. Po e shohim një dëshirë shumë të madhe me vazhdu debatin, por fatkeqësisht duhet ta ndërprejmë me qenë se ku ne kemi shumë të limituar. Fakti që OKB vendos një rezolut obliguese për tokat e pushtuara palestineze,
nga ana e Izraelit tregon që bota ka vendosur. Krejt bota e ka vendosur. Bota e ka vendosur organizata më e madhe. Unë me shpresën që nuk do të kemi të lënduar dhe as të vruar edhe shqiptarët që ka të shumë që jetojnë në Izrael. Ne kemi në gjendje shumë të mirë, fatmirësisht kështu kemi kontaktuar me disa gjatë ditës së djeshme. Po, zonja Ita. E Palestina që thoni juve për Izraelin që është Palestinë, ne diskutojmë shumë mirë me palestinezët që janë Izrael, i kemi edhe në janë kandidat, janë pjesë. Jo si sklavër tuaj ti do. Si punëtor tuaj ti jep një letë ka për mi vesh. Ashtu janë, jo ashtu jo e para mendoni. Ata dojnë shtetin e vetë, ata e kanë shtetin e vetë dhe do të gëzojnë shtetin e vetë. Ka morë parasysh nga ju që ndonë njështë. Ata shtetin e tyre e vetëm dy shtete mund të jetojnë aty. Shtetë e Palestines edhe shtetë e Izraelit, asë një tjetër. E ke doktrinë fetare, e ke për t'i zhduk hebrejnë. Po. Frojdi për t'i ka unë, po. Një ramë. Një ramë. Për shonë një klasi shumë zjartë nga të gjithë të orë që nga të duan debat. Mirë, po fatë ke cishë ka që ishte koha që e kemi caktuar për këtë, ma dje dhe kemi dojnë jashtë orari, që ju falem deri shumë për gjitha këto që i thatë sot në studion e emisionit të mëngjesit. Zonja Ita, shpresoj që ju t'jeni mirë me shëndet dhe mos t'keni probleme gjatë gjitha këtyre trazirave, luftrave që pëndodhin atje, dhe gjithë shqiptarët që jetojnë në Izrael. Me ta kemi kontaktuar me shumë për tyre gjatë ditës së djeshme dhe kemi parë që janë mirë, dheri sa ekipi i Klan Kosovës ka bërë edhe një komunikim me konsulatën nderit në Liban. Të lutem, zotri Gashi, sepse jam duke e dhe një lajmë shumë të rëndësishëm për gjithë shqiptarët e vendit, për gjithë shqiptarët. Duke ju referuar konsulës, në Liban nuk ka shqiptar as nga Kosova dhe as nga Shqipëria. Ndërkaq, ata që ndodhën në Izrael janë në gjendje të mirë. Kjo besoj është shumë e rëndësishme dhe kaq kisha për fund. Ka shqiptar në Liban, është lajmëruar mbrëmë një zonë, se është një organizatë që veprojnë atje, po janë mirë edhe shëndoshë. Janë mirë. Mirë që kemi edhe këtë informacion, se ndoshta mund ta kemi gjatë ditëve pse jo edhe këtu në lidhje direkte. Ju faleminderit shumë për kohën që gjatë debat. Shkoa tani për marketing.